ju falenderoj shumë për punën që keni bërë. Me të vërtetë keni përballuar shumë në të gjithë aspektet, sepse urgjencat e gjithë Shqipërisë kirurgjikale janë bërë në këtë spital tashmë prej 10 muajsh të pandemisë. Ndërkohë urgjenca kombëtare në territor ka mirë administruar dhe organizuar gjithë punën e terrenit duke përballuar dhe gjithë thirrjet, misionet COVID pas një vones dhe duke dhënë shërbim maksimal për qytetarët. Ndaj sot jemi këtu në ditën e parafundit për atë këtij viti për të treguar gjithë masat që ne kemi marrë për të përballuar çdo emergjencë të fundvitit edhe pse ky do të jetë apo këto festa janë të pazakontshme, por megjithatë masat janë marrë për të patur gatishmëri të përforcuar në të gjithë aspektet. Deri tani puna përgjithsisht ka shkuar mirë, pacientët kanë marrë shërbimin e merituar, ndërkohë që stafet mjekësore janë si çdo vit në gatishmëri të plotë. Në çdo qytet kemi nga një ekip shtes dhe grupet e gatshme po ashtu janë gatishmëri për të gjithë ditët e festave. Dua edhe një herë t'ju falenderoj me mirënjohje. Mirënjohja për ju sigurisht do të kurorëzohet me lajmin e mirë që tashmë ju e dini me rritjen e pagave 40% duke filluar nga viti i ri. Por edhe në vijim do të garantojmë gjithë mbështetjen e nevojshme për ekipet tona të shëndetësisë. Do të kemi në sistemin e urgjencës kombëtare 100 ekipe të cilat janë të shpërndara në terren, në postacione për të mbuluar çdo emergjencë në kohë dhe me cilësi. Janë marrë masat nga qendra kombëtare urgjencës mjekësore dhe gjithë ekipet e spitaleve për të përballuar pikërisht çdo emergjencë apo urgjencë që mund të ketë në territor nëpërmjet numrit unik 127. Nga ana tjetër të gjithë sistemet e dhe strukturat e urgjencave në spitale, por edhe të shërbimeve në spitale, do të jenë të përforcuara duke organizuar punën me shërbimin on call, pra të mjekëve të cilët do të jenë të gatshëm nëpërmjet sistemit pra të thirrjeve për çdo emergjencë që mund të ketë në spitalet tona, qoftë përse i përket spitaleve rajonale, spitaleve universitare, do të kemi ekipet përforcuara në funksion pra të gjithë gatishmërisë të në kuadër të festave të fundvitit. Për kryeqytetin do të kemi 9 ekipe të urgjencës të cilët do të vendosen në postacione dhe gjithashtu dhe 2 ekipe shtesë të urgjencës kombëtare, të cilët janë planifikuar me të gjithë ekipet dhe gjithashtu dhe materialet barna të nevojshme për të përballuar çdo situatë emergjence. Dua të falenderoj padyshim të gjithë drejtuesit e sistemit shëndetësor për gjithë punën që po bëjmë në menaxhimin e kësaj situate dhe padyshim të siguroj dhe të garantoj të gjithë qytetarët shqiptar që shëndetësia, sistemi shëndetësor është në gatishmëri të plotë për të siguruar kujdes shëndetësor në kohë dhe me cilësi dhe sigurisht më lejoni që t'ju uroj edhe një herë gëzuar vitin e ri, shpresojmë dhe besojmë fort që do të jetë një vit i ri i shëndetshëm, i mbarë për të gjithë qytetarët shqiptar dhe sigurisht një mirënjohje dhe respekt për gjithë ekipet tona të shëndetësisë, të cilët natën e ndërrimit të viteve do të jenë si gjithmonë në krye të detyrës për të shërbyer qytetarët e tanë.